Partia Demokratike publikoi dy ditë më parë dokumenta zyrtarë që faktojnë se me firmat dhe Erjon Veliaj është ndryshuar plani urbanistik i Tiranës dhe është devijuar rrjedha e lumit lan për të favorizuar projektin 60 milion euro për ndërtimin e pallateve të trafikantit ndërkombëtar të drogës Edmond Bego. Edi Rama dhe Erjon Veliaj flasin për çdo gjë, por nuk japin përgjigje disa pyetjeve të thjeshta. Pse u ndryshua plani urbanistik i Tiranës dhe pse u devijua rrjedha e lumit lan në zonën ku planifikon të ndërtoj Edmond Bego? A ka aplikuar Edmond Bego për leje ndërtimi me projektin e hartuar nga kompania italiane Misalab? A do të prishen banesat e 200 familjeve për t'i hapur rrugë ndërtimit pallateve nga Edmond Bega? Me paratë kujt do të investohen në projektin që ndryshoi rrjedhën e lanës? Erjon Veliaj në panik për të fshehur të vërtetën me mashtrime, e rëndoi edhe më shumë pozitën e tij, duke mohuar projektin luksoz prej 60 milion euro. Sot do t'ju provojmë me dokumenta zyrtar se Erjon Veliaj ka mashtruar dhe se bashkia e tij ka miratuar fazën e parë të pajisjes me leje ndërtimi për këtë projekt. Materiali video që do t'ju parashesim tani është autentik dhe i nxjerr nga sistemi elektronik i Agjencisë Planifikimit të Territorit, i bërë nga një punonjës i agjencisë. Mund të ndjekim video. Punojnë si agjensis hynë me username-in e vetë, të cilët ne kemë buluar për shkak të privacy-së punojnësit, vendos password-in dhe futet në sistemin e agjensisë kombëtare të planifikimit territorit, duke aksesuar, si që lexoni dhe si për në strish, planin e përgjithshëm urbanistik të bashkisë Tiranë. Konkretisht, shkon në zonën që ne na intereson dhe është zona ku do të bëhet projekti i Edmond Begos, 60 milion euro, në plan urbanistik rezulton i skeduar me TR-228. Pamjet janë si pamje vizuale, ashtu dhe nga Google për të kuptuar konkretisht ku ndodhet edhe me lumin lan. Vetë po ta shikoni, zona ka karakteristika të ndryshme nga zona përreth për shkak të vizimit. Dhe këtu tregon se çfarë do të thotë. Kategoria A dhe kategoria A plus V, të cilat do të shpjegohen më vonë, ka të bëjë me 9 kate lartësitë godinave atje, mbi 31 metra dhe të gjitha këto janë planifikuar për të ndërtuar pikërisht në TR-228, pra në ish serat, magazinat ku aktualisht është pronësia e Edmond Begos. Po ashtu plani na vën me dije se si ka qenë rrjedha e lumit lan më përpara dhe se si e prekte pronësin e Edmond Begos dhe se si është tani që nuk e prek pronësin e Edmond Begos. Siç edhe shikone, ndërkohë në tabelën që do të dalë ja rrjedha e lumit lan para edhe mbrapa duke e prekur, në tabelën shpjegohen dhe kategoritë që atje i kishin vetëm për urbanistët, pra kategoritë A të ndërtimit dhe kategoritë A plus V. Se çfarë do të thotë? Ja, siç e tregon dhe tabela. Aty e tregon qartë që kemi të bëjmë me ndërtim, kemi të bëjmë me shërbime, kemi të bëjmë dhe me banim. Pra një kompleks i mirëfillt me banim, me shërbime, me parkingje nëntokësore. Kjo është video e cila është marrë nga brenda sistemit të Agjencisë Kombëtare të Planifikimit Territorit. Në sistem prona që detyroi Edi Ramën dhe Erjon Veliajn të ndryshoi planin urbanistik të Tiranës dhe projektin e lumit lan, pranë zonës së Unazës së Re, siç mund ta shikoni, rezulton, siç del aty, se ka kaluar fazën e parë, është miratuar në fazën e parë dhe aktualisht është në fazën e dytë për miratim. Pas miratimit fazës parë dhe në statusin që ndodhet sot, pajisja me leje ndërtimi e projektit 60 milion euro që devijoi lumin e lanës është vetëm formalitet.
Erion Veliaj nuk mund të ambuloj këtë të vërtet me asnjë mashtrim, me asnjë propagandë apo blerje mediash. Sistemi nxjerr zbuluar mashtrimin e Erion Veliaj se gjoja në këtë trua nuk ka asnjë projekt për ndërtim pallatesh. Kjo është arsyeja e vërtet pse ai hesht dhe nuk shpjegon qytetarëve se pse ndryshoi planin urbanistik të Tiranës dhe rrjedhën e lumit lan. Për më tepër, zoti Bardhi. Ndryshimi i lumit të lanës për të favorizuar një projekt rezidencial luksos 60 milion euro nuk është krimi i vetëm i Erion Veliajt në kryet bashkisë Tiranës. Në 3 vjet, a i ka ndryshuar strukturën e gjithë qytetit që t'i përshtatet projektit politik të Edi Ramës, shëndërimin e Tiranës në një lavatriqe të pastrimit parave të pista. E nisi karrierën si kryetar bashkie me projektin mafios të plerave që i morën jetën 17 vjeçarit Aldit Gjoklaj, krim ky ende i pasbardhur. Një drejtësi e pavarur do të zbulonte se në këtë projekt janë përfshirë individ të lidhur drejt për drejt me familjen e Erion Veliajt. Në 3 vjet, lavatriqja e pastrimit parave ka punuar me lejet e ndërtimit të firmosura nga Erion Veliaj për të zhdukur trashëgiminë e qytetit dhe për ta zëvendësuar atë me kulla. Kull 40 kate tek ETC-ja, kull 30 kate pas Hotel Tiranës, kull 21 kate pas Sahatit, kull 28 kate e njohur si syri Tiranës në qendër të kryeqytetit, kull prapa presidencës, kull në zonën e Ishbllokut, kull tek parku i Liçenit, kull tek Hotel Dajti, kull 24 kate tek Ish Muzeu i Shkencave të Natyrës. Si që mashtroj qyetarët e Tiranës, se gjatë mandatit të ti të parë, do të kishte zero ndërtime në kryeqytet, njësoj po mashtron edhe sot Erion Veliaj se nuk ekziston projekti 60 milion euro i cili e detyroj kryetarin e bashkisë Tiranës të ndryshoj planin urbanistik dhe projektin për lumin e lanës. Mashtrimi, propaganda dhe presioni ndaj medjave nuk e mbulojnë dot të vërtetën se plani urbanistik i Tiranës dhe projekti i lanës u ndryshuan me firmat e çiftit më të korruptuar politikanëve në Europë, Edi Rama dhe Erion Veliaj. Kohës së përdorimit të kryeqytetit si lavatriqe të pastrimit të parave të pista po i vjen fundi. Faleminderit. Faleminderit.